Good afternoon, everybody, and welcome to the. Mirëdita të gjithëve dhe mirë se vini në informimin e javor të dhomave të specializuar të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi shkëdimet e fundit në qytet dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen gjyqësore Thaçi dhe të tjerët, trupi gjykues me 19 shtator miratoi kërkesën e prokurorisë për të pranuar si prova tri deklarata të dëshmitarëve dhe provat materiale shoqëruese të tyre, pasi ata të kenë paraqitur përpara gjykatës. Trupi gjykues konstatoi se vlera provuese e deklaratave nuk zhbëhet prej çfarëdo efekti dëmtues, veçanërisht duke marrë parasysh se mbrojtja ka mundësinë të marrë në pyetje dëshmitarët. Trupi gjykues konstatoi gjithashtu se pranimi i deklaratave me shkrim ndihmon shpejtësinë e procesit, sepse do të paksoj konsiderueshëm numrin e orëve që nevojiten për marrje në pyetje nga pala thirrëse. Më 20 shtator, trupi gjykues miratoi dy kërkesa të prokurorisë për të lejuar dhënien e dëshmisë nga dy dëshmitarë nëpërmjet videokonferencës, për shkak të rrethanave personale të tyre. Trupi gjykues ishte bindur se dhënia e dëshmisë nëpërmjet videokonferencës nuk i shkakton dëm mbrojtjes dhe përputhet me mbrojtjen efektive të të drejtave të tyre, sepse dëshmitarët do të merren në pyetje në të njëjtat kushte sikurse në sallë të gjyqit. Gjatë javës, tre dëshmitarë të thirrur nga prokuroria dhanë dëshmi përpara gjykatës. Sipas përmbledhjes së prokurorisë, i pari, Demush Krasniqi, ju bashkua UÇK-s afërsisht në maj të 98-s dhe më vonë shërbeu si anëtar i policisë ushtarake të brigadës 122. Dëshmitari i dytë dha dëshmi me masa mbrojtëse dhe kryesisht në seancë të mbyllur. Dëshmitari i tretë filloi dhënien e dëshmisë sot paradite me masa mbrojtëse. Sipas përmbledhjes së prokurorisë, dëshmitari u arrestua nga disa anëtarë të UÇK-s më 1999 dhe u dërguan në kompleksin e UÇK-s ku u keqtrajtua. Deri tani 91 dëshmitar kanë dhënë dëshmi para gjykatës në këtë çështje gjyqësore. Seanca e ardhshme në çështjen gjyqësore Thaçi dhe të tjerët është caktuar për të hënën 30 shtator në orën 9 paradite. Në çështjen gjyqësore të Salim Mustafës, kryetari Trandafilova, më 23 shtator caktoi panelin e gjykatës kushtetuese për të vendosur mbi kërkesën e përbashkët të mbrojtësit të viktimave dhe prokurorisë për shtyrje të afatit për kërkesat e tyre referuese në lidhje me kundërshtimet të mundshme të vendimit të fundit të gjykatës supreme dhe dënimit të ri të mëpasshëm për zotin Mustafa, i cili u shpall nga paneli i apelit më 10 shtator. Dhoma e specializuar gjykatës kushtetuese me 25 shtator hodhi poshtë tërësisht kërkesën e tyre, duke konstatuar se nuk ishte nevojshme që për arsye të efikasitetit të procesit të sinkronizojnë afatet e tyre për parashtrime dhe se rrjedhimisht nuk ishin treguar arsye të vlefshme për kërkesën e tyre. Paneli i gjykatës kushtetuese përbëhet prej gjykatësve Vidar Stensland, Rumen Nenkov dhe Romina Inkuti. Në çështjen gjyqësore të Pjetër Shalës, paneli i apelit miratoi pjesërisht kërkesën e prokurorisë dhe urdhëroi zotin Shala të dorëzonte versionin e ndryshuar të njoftimit të tij për apel, ku të mos e kalonte numrin lejuaj të fjalëve prej 3200 fjalësh. Trupi gjykues konstatoi se disa pjesë të njoftimit më parshëm nuk ishin të qarta dhe nuk ishin respektuar numri lejuar i fjalëve prej 3000 fjalësh dhe për këtë arsye nuk përputhej me udhëzuesin e punës për dosjet e parashtrimeve protokolluara. Megjithatë, për arsye të posaçme, trupi gjykues konstatoi se ishte përshtatshme të miratonte një shtim të kufizuar të fjalëve të lejuar prej 200 fjalësh për t'i lejuar zotit Shala për mbushjen e udhëzimeve përcaktuara në vendim. Versioni i redaktuar publik i aktgjykimit të çështje gjyqësore u bë i disponueshëm më 24 shtator 2024 dhe mund ta gjeni në faqen e internetit të dhomave të specializuara. Në çështjen gjyqësore të Sabit Janusit, Ismet Bahtiarit dhe Haxhi Shalës, trupi gjykues caktoi konferencat përgatitore për gjykim nga 7 deri në 9 tetor nga
Ora 9:30 deri në 17:30, ku data 10 dhe 11 tetor janë ditë rezervë në rast se do të nevojitet kohë shtesë. Përveç trupit gjykues, në seancat pritet të jenë të pranishëm prokuroria, mbrojtja dhe zyra administrative. Trupi gjykues urdhëroi prokurorinë dhe njësinë për mbrojtjen dhe mbështetjen e dëshmitarve të japin informacion të përditësuar në lidhje me sigurinë e dëshmitarve dhe çështje lidhur me ta. Trupi gjykues urdhëroi gjithashtu palët të dorësojnë çdo parashtrim relevant para konferencave përgatitore. Për shembull, lidhur me statusin e hetimeve ose dëshmitarë të cilët synojnë të thrasin. Trupi gjykues bëri të ditur gjithashtu se seanca gjyqësore do t'i caktojë në një mënyrë që shfrytëzon plotësisht kohën në dispozicion në sallën e gjyqit dhe i kërkoi mbrojtjes të bëjë të gjitha organizimet e nevojshme për të qenë në dispozicion të paraqiten gjatë seancave të caktuara. Trupi gjykues urdhëroi palët të japin arsye për çdo parashtrim konfidencial dhe të bëjnë të ditur kur ato mund të riklasifikohen. Dita e parashikuar për fillimin e gjykimit është 11 nëntore, ku dëshmitari i parë i prokurorisë pritet paraqitet midis 11 dhe 15 nëntorit. Më 19 shtator, kryetaria Ekaterina Trendafilova caktoi panelin e gjykatës supreme për të vendosur mbi kërkesën e Haxhishalës për rishikim të vendimit të gjykatës supreme, në të cilin u hodh poshtë kërkesa e zotit Shala për mbrojtjen e ligjshmërisë në lidhje me vazhdimin e paraburgimit të tij. Paneli i Gjykatës Supreme konstatoi se nuk ishte shkelje të konsiderueshme procedurës nga gjykatësi procedurës paraprake, i cili fillimisht urdhëroi vazhdimin e paraburgimit ose nga paneli apelit i cili e konfirmoi vendimin. Duke qenë se zoti Shala kërkon rishikim të vendimit më parshëm, kryetaria caktoi të njëjtën gjykatës që janë Ekaterina Trendafilova, Kristin Van Vengaiten dhe Daniel Franzen. Më 18 shtator, gjykatësia vetme hodhi poshtë kërkesën e Isni Kilajt për ndryshim të përkohshëm të kushteve në fuqi për lirimin e tij. Për t'i lejuar zotit Kilaj, udhtim në Shqipëri për një pushim të shkurtër. Gjykatësia vetme konstatoi se ekzistenca e rrezikut të arratisjes së konstatuar më parë është rritur me parashtrimin e akt akuzës së ndryshuar me 28 qershor. Ajo konstatoi gjithashtu se ndryshimet e kushteve të propozuara nga mbrojtja nuk trajtojnë mjaftueshëm rrezikun dhe do të shbënin efektivisht garancitë tashmë të kufizuara aktualisht në fuqi për uljen e rrezikut që zoti Kilaj të pengoj procesin dhe ose të kryej krimet të tjera. Gjithashtu, megjithse gjykatësia vetme pranoi se humbja e shumës së paguar si dorëzani mund të ketë qenë i faktori qëndrueshëm shkurajues për mos përmbushje të mundshme nga zoti Kilaj, ajo rikujtoi gjithashtu se vetëm dorëzania asnjëherë nuk është gjykuar si e mjaftueshme për të ulur apo për të minimizuar rreziqet në lidhje me të. Kaq kisha nga ana ime, nëse keni pyetje, do i përgjigjesha me kënaqësi.